Ky e ka rrezikin më të madh se ky ka rrezikin më të madh se mu më don. Mu më don. Vallai mu më don. Dhe i vjen me ty e ka dashni dhe urrejtje. Ja, mu më Të don. don si njeri dhe të urren që je pranë meje. As urrejtje, as dashni. Ja, pak më don. Pak më don, pak më don. Pak. Dashni dhe urrejtje ke për Ludon. Pak më don. Dashni se e don si njeri dhe urrejtje se është pranë Albës, pëlqimit tënd në këtë shtëpi. E gjetemi, Alba. Sa e zgjuar që je. E ja, e, ja, po jashtë s'ban me fol. Se Çaj. jashtë e kena ba më së vonë. Po pse ky më gënjen mua, më mashtron, sikur ka pëlqim për mua? Jashtë të fol me Leonën, me Leonën. Kam, shumë e ka probleme xhelozi këta. Londra? Po, këta shkajnë se... Edhe më të lutet, hajde të ves diçka, hinë më lafë, në shkuar. Eliona të thiri? Po, edhe në shkuar, tha, Eliona, hajde, tha, me mu, tha, se du me fol me ty. Mas 2 minuta u kthyn. Që apet, të më thonë, kështë sot, shko të bo, të bo budall. Po Eliona për çfarë të kërkoi ty? Po, më pyetje, pse për labe, se për ngut labe, kësë se në pyetje. Eliona me të marrë ty llogari pse ngut labe? Po, një kallëzohet diçka se... Jo, unë i thash jo, unë i thash të të më kone lumtur, edhe shqyr se u mirë me ty, edhe kanë po publika më shumë, se mos t'ish mira me ty, ti këtë bigun me tre persona kështë i Po kalu. pse Eliona si intereson me të pyet ty, S'ka opinionin tënd, Ja, lidhje mirë, për ja, labin. ka drejt, jo, ka drejt. Ajo të pas ka thirrë ty ekstra për atë gjë. Po, ka drejt. Po pse? Po, s'ka drejt. Edhe unë Ka jam të drejt, drejt, po, ja, ja, ja. pse psikologjia? Ai ti që je psikolog. Pse? Psikologjia është nëse normal se o të po dhe jo se ka bo pak në fillim gabime, se u lidh shumë ata dy djemë. Ore ti, ajo e ka pa se kush është pranë teje dhe ajo do me marrë forcë, ajo e din që njerëz të fort thithen nga njerëz të fort. Dhe tani, me psikologjinë e asaj, ajo shef se kush mund të jetë i fort që të rrije pranë për ta luajt lojën. Ajo mundohet me të përdor ty. Tani të përdor. Po, unë e kam lojë, unë e kam strategjinë teme, në të përdor. Unë kam qef njëri gjallë, unë kam qef ata me më hinë debate, me mi... Unë e qef Nuk kënaq. si ty që të vinë të kërkojnë. Po. Good cop. Epi dikuj power, ja shef karakterin. Kjo është një shprehje amerikane. Ti mund të mësu do sene për mirë, mirë, rrugës mirë. O, Labi! O, qa do ju bëj unë kësaj jave kur do të drejtohem? Ani ve së thash, I'm friend with the monster. A njef këtë kongën e Eminemit? O, sa biseda kemi bëjmë neve kur dalim për jashta. Jo ma këtë dali për jashtë ka me të bloku me Për neve. jashta sa biseda Po, kena për të bë. S'pari shka ka me bo, numrin ka me bloku, ku sho Alba, edhe sho që me pas, Alba ka me bloku. Shiko, e di ku është puna? Që për jashta, vetë njerëzit që të rrethojnë ty të sillin të Alba. Për jashta, vetë njerëzit që të rrethojnë ty do të sillin të Alba. Okej. Dhe nuk do të vi unë, unë do rri unë me si mbretnesh, si monster, dhe ti veç kur do të vish Unë kur para ta baj- syve të mi. kur ta baj Me party, tek qërë, tu një gom, person. gom. Një person ka për të sjellë Që te unë e për din, jashta. e din ai shok jem, Geni, Po, për kur çfarë? dal për Big Brother, s'kena me bo një party në shpitina, Okej. edhe kena me thirr krejt Kosovën. Se e ka shtëpinë me villë, e ka, po alo venin mu ka harru ku e ka. Kena me bo një party, 4 milion popull, ku do i O, futesh me 2 një milion shtëpi? kanë më konë aty. Edhe këtë mirë se vinë, me hangër me pi fal, edhe... Mua do më prisni aty? Po, po, shazotë, kur do E gjë. di ti që kur do vi unë aty kam për ta kapë Jo, gjithë kur shtëpi do ja vi flak. Kur të vjen ti, këtë gratë kanë me ikë. Pse? Se do nërë monstra. Do ju bëj derm duke gjithë meshkujve që t'jeni rahat pa gratë e ju. Po, shazotë, po. Që mos jeni të bezdisur, se ju ankoheni në stop nga gratë. Ju s'ja dini vlerën grave. Ej, Jote. Qe burrnia jote, se qika s'don me i po... vata. Këtë pa forcë. Ej, Do me kryu pa. jo, pa forcë. E kena pos ditëlindjen e babës, 70 vjetorin. 70 vjetor. 70, po. Sa vjeç është babi? 70. 70 tani, okej. Edhe ai veç burra ka thirr. Ai s'ka qef. Ku i thiri? Me banëm një fest, shokët e ngusht, burrat Ku aty. e bët festën, 70 vjetorin? Zvicër. Kështu në shtëpi, privata? Jo, kështu ambient mirë, shumë bukur Ah, me një restorante me një kështu. restorant, po, muzikant live, një Sa maj më shkolla, ja përshëndesmi. Edhe banëm bukur mirë, edhe s'pa thirr gra hiç. Edhe se kam shumë fani babën, thashë, pse ma burr si grua? Le burr tha kur t'vinë më ta uru, s'di një çik më ta uru kështu. Jashtë. Sa shoh e pas ke baba. Veç burra. Pas. A është shijut pak? Se pa gra Shijut? s'ka lezet. Pa gra, Pa groj na knaq. pse jeni knaq? Të po ti pas gra shtëna me vetës, po duron dhe mi pas 50. Atë Pa, normale. është bukuria. Po jo më çfarë, s'ka. Gruja ta zbukuron venin. Po ta zbukuron, ama në qësi Me energji, me bukuri, me kërcim. Kur janë burra, to pak më ndryshe. Po mi pra mirë, normal që zotërisni vetëm disa gra. Edhe sa veta u bëtë për ditëlindjen e babës? Nja 60, 70, vis me thonë. Dojt, këtë pa të marrë për Kosovën. Po më lizar shumë. Që, që, po që shonë ka meritu, se për në me o njeri mirë. Edhe këtë e dojnë. Me që është marrë baba jot, kur ka qenë Punëtor, fabrik, normal, ka punu, tash e ka penzin, amo rinia... Në Kosovë apo jashtë? Jashtë, këtu në Zvicër, ma çfarë jashtë, në Kosovë është tash penzin. Këtu jetojmë, në Kosovë jetojmë. Okej. Edhe se këto, është njeri se është cirkoz, e dojnë rinia shumë, se i ngucë krejt. Unë me babën tem foli për shka mos, për shka mos, shoqnisht. Si shok. Kështu shosh amo, kështu në shojmë, lërë, lërë. Edhe shok që ashta, për që ata e dojnë. Po i pa të më thirë për në me doje krejt, po më konë interesant, po pa gra. Pa gra. U të që me qitë, e go, go, u të që me... Në pyesum për të kini, pse keni kalu interesant pa gra, po që keni bo tjetër, pa gra. Go, S'ka dhe një detaj tjetër. U të që me qitë në social media në video, se shok të shone për shamë pak ma internacional, hece qiti veç burra. Po. Me qiti atë video veç burra të e gjina të qërë që këta Takistanit, të këtë burra. Ku janë gratë, ditë lindjet po. Po se ne gratë ashtu bëjmë të kemë, më shumë kënaqemi pa burra se sa edhe me burrat aty. I kena bisedat tona. Që me vetë mu veç me burra, që shto të qyftit Bob Stem sa me burra, se atë ku po hinë gratë, po hinë aja farë. Ngacmimi. Shka u vesh ajo? A ki po? Jo. A ki po? Të lutem kontrolloje mikrofonin. Burrat, burrat janë më të kallajshëm. E, më objektivi. Mirë e ke, ju hynë grave ashtu. Ça ka vesh, ça foli, si qeshi, si bëri. Unë i kam inat. Aja keqe, ajo keq, ky Unë prandaj ndonjëherë Hajde të gëzuar, Edi! Janë skuq si paleqante. Unë prandaj ndonjëherë më shumë e shijoj kur bisedoj me meshkuj, se nuk janë këta puna e xhelozisë, e inatit, e veshja, të e qeshura, të qëndrimit, e bukuria, e kupton? Po. Edhe janë më objektiv në bisedë. Ama shumë kam qejf vitin tjetër ta bëj shumë të madhe ditëlindjen time. Sa vjet i ban? Vitin tjetër? 30 i A më thirr mu? A? A më thirr? Ty, se di, po ma bërë dhuratë Rolexit të rast, se mbajte fjalën. Jo, po këta kanë hupë, kjo s'o lojë ma. Se shaka bëj. Shaka bëj. A po me pytjen? Pytjen se atë qëtën. Ore, ka dy javë kohë. Po, gom! Dy javë kohë ka! A po, a po. Se kam 4 vite se kam festu fare ditëlindjen. A po me pytjen se atë qëtën shikos, publika se pse ti e kin shu komplet. Se të ashtu kriju... Situata. Situata... Kot fëmijërore. Fëmijërore, pse deshe, pse e veshe, pse veshe. Oh, se dua të festoj ditëlindjen. As kësaj radhe s'e festova do, 4 vite u bën që s'festoj asgjë. As pushime s'kam shumë 4 vite. As pushime, as festa.